Në veri të Shqipërisë, procesi i aplikimit për karta të identitetit duket më i vështirë për shkak të infrastrukturës së prapambetur, largësisë së madhe të banesave nga qendrat e komunave, si dhe niveli i lartë i varfërisë, sidomos në komunat e thella malore. Korrespondenti Pullum Sulo sjell hollësi. Në 12 pikat e aplikimit të ngritura në bashkinë Shkodër, kryen çdo ditë rreth 500 aplikime për kartat e identitetit dhe ndryshe ka fillimi i këtij procesi në mesin e muajit kaluar, tani nuk ka rrallë të gjata. Autoritetet vendore thonë se ritmet janë të kënaqshme, por ndërkohë vazhdojnë të bëjnë thirrje qytetarëve, veçanërisht atyre që nuk kanë pasaporta, që t'u drejtojnë qendrave të aplikimit. Kompania Huaj e kontraktuar për këtë proces, deri sot ka ngritur vetëm 11 stacione aplikimi nga 26 që duhet të hapeshin në tre rrethet e qarkut të Shkodrës. Prefekti i këtij qarku, Magjit Cungu, thotë se këto qendra mbulojnë rreth 80% të popullatës së qarkut. Kuptoj si në ato njësitë të qeverisë zonore, të cilët nuk ka zyrë të qenë civile, aplikimi do të bëhet tek aty ku është transferuar regjistri i qenë civile dhe ku bëhen shërbimet e qenë civile. Në zonat malore, të cilët relativisht kanë numër të vogël të popullsisë, kompania zbatuese po merr masat që të instalojnë edhe atje pajisjet për aplikimin dhe së shpeti do fillojë aplikimi edhe në këtë zonë. Deri tani kanë aplikuar rreth 20.000 shtetas nga 232.000 votues që ka qarku i Shkodrës. Nga 11 stacione të aplikimit, 5 prej tyre janë hapur në qytete dhe 6 në qendrat e komunave më të afërta me bashkitë. Ndërkohë në 7 komunat më të thella malore të këtij qarku, të cilat nuk kanë zyrat e tyre të gjendjes civile, procesi i aplikimit do të kryhet në komunat më të afërta. Kështu në bashkinë e Vau të Dejës do të realizohet procesi i aplikimit edhe për rreth 2000 banorë të komunës malore të Temalit, komunë kjo e cila ashtu si dhe komunat e tjera malore të qarkut të Shkodrës përballet me infrastrukturën e shkatëruar, me nivelin e lartë të varfërisë, pasi më shumë se 50% e banorëve të këtyre komunave jetojnë me ndihmën ekonomike mujore që u jep shteti. Vinë edhe nga komuna e Temalit, ku është një komunë shumë e lartë, pra 34 kilometra me qendrën e komunës, kurse me fundin e komunës është shumë larg sepse do të udhtojnë me anije, udhtojnë me makina dhe në kom. Por këto do të aplikojnë rreth 2000 persona nga komunat e malit që ne kemi plotësisht mundshme dhe infrastruktura jone përballon këtë. Banorët e komunës së Temalit thonë se përveç rrugës së gjatë ata duhet të përballojnë edhe çmimin e udhëtimit, si dhe vlerën e kartës së identitetit, çmim ky mjaft i lartë për ekonominë e tyre të varfër. Distanca është shumë e lartë. Te i dukagjinit e më ullë, në lezë bërdenësit, për një është konë zërë. Komonë nga fshatit e planë, këna ba 2 orë me matër, 2 orë me makinë, 1 orë kam. Një 4 orë, 2 orë me anë i dhe në komonë, atër edhe 2 orë me makinë në komonë e pushë. Jëmë bullë ka të planë asët, komonët e malit, zola fellë malore, ko dalë këllizi i aplikimit pletrave të me ba dokumentet kartat e identitet e këto, u ka dash me marrë djalin me veti, nusën, kom lanë 2 plesin shpi, 2 fëmijë tjerë, rruga është e largët, ka probleme, ka zjana, e le pagesin si rruga do të me pagua anijen, me pagua fukonin. Në veri të Shqipërisë, pjesa më e madhe e komunave gjenden në zonat të thella malore me një nivel të ulët zhvillimi ekonomi, infrastrukturë të shkatruar dhe me tregues ekstrem të varfërisë. Të gjitha këto po avëshirsojnë e cërinë normalit të procesit të aplikimit për kartat e identitetit në këtë pjesë të vendit. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.